Është pa dyshim tema më e diskutuar e këtyre ditëve. Bëhet fjalë për divorcin e Neda Balluku. Një ish banore e Big Brother Albania dhe opinioniste e sezonës së kaluar të Big Brother VIP Albania. Pranoi se ka kërkuar divorc nga bashkëshorti i saj Ogrem Balluku pas rreth 10 vitesh martesë. Çifti kanë tre fëmijë, por duket se kjo gjë nuk paraqiti problem për Nedën, e cila ka trokitur në dyert e gjykatës për divorc nga tashmë ish burri. Në një intervistë në emisionin Goca dhe Gra, ajo tha se marrëdhënia mes tyre kishte qenë prej kohësh jo e shëndetshme, madje ata kanë jetuar të ndarë. Prej shumë vitesh tashmë, ë marrëdhënia nuk është e shëndetshme. Ë për disa kohësh jetojmë të ndarë, si çdo grua shqiptare. Ajo është e fokusuar tek mirëqenia e fëmijëve dhe tha se ka vendosur që ata të kenë një ambient të shëndetshëm. Do bëja të njëjtën gjë, sepse nga ai pajtim erdhi në jetë goca ime e vogël. Suzian. O, Anel, po pse thua si çdo nënë shqiptare? Neda madje na ka bo me dije që problemi hasi edhe gjatë kohës së pandemisë, pra në vitin 2020. Në këtë rrëfim të sinqertë, opinionistja theksoi se marrëdhënia e saj me Ogrenin prej kohësh nuk ishte e mirë. Ndonëse përpjekjet për ta shpëtuar martesën kishin vazhduar gjatë. Deklarata e Nedës ka ngjallur reagime të shumta në rrjet, teksa publiku ka shfaqur mbështetje për vendimin dhe hapjen e saj emocionale. Po pat edhe të tillë që e kritikuan e madje e tallën duke thënë që kjo ndarje është e shpikur për shkak të mbrojtjes së pasurisë nga SPAK. Prokuroria e Posaçme kundër Korrupsionit dhe Krimit të Organizuar në Shqipëri ka dalë me një njoftim zyrtar pas paraqitjes në këtë institucion të ministres së Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku. Në njoftimin e SPAK thuhet se ajo akuzohet për shkelje të barazisë së pjesëmarrësve në tendera apo ankande publike. Por çka ka të bëjë Neda me krejt këtë mesele? Epo ajo dhe Belinda janë kunata, pra Neda e martuar me vllaun e Belindës, e cila aktualisht është nën hetime të thella. Ky çift nuk janë të vetmit që janë bërë kurban të pasurisë. Situatë e njëjtë ndodhi me Besin dhe Xhensilën, të cilët për ta mbrojtur gjysmën e pasurisë kërkuan divorc edhe me letra. Duke bërë kështu që të paktën njëri prej tyre ta ruajë kapitalin që e ka ndërtuar për fëmijët e tyre. Histori e njëjtë pati ndodhur edhe në qershor të 2024-s, kur Ilir Meta i ka kërkuar divorc bashkëshortes Monika Kryemadhi. Ata kanë tre fëmijë së bashku. Meta deklaroi se ai dhe ish bashkëshortja kanë ndjekur rrugët ligjore për këtë çështje. Shkak për ndarjen sipas ish presidentit është bërë këndvështrim për SPAK-un. Meta është përpjekur të japë edhe shpjegimet për arsyet që e çuan në një vendim të tillë, e madje thotë se shkak për krisjen u bënë përplasjet politike. Kjo lëvizje e ish-presidentit shqiptar vjen në një moment kur SPAK po heton pasurinë e familjes Meta, e kjo ndarje mund të jetë fiktive. Ndarjen nga Meta, Kryemadhi e pati paralajmëruar që në prill të vitit të kaluar, pasi tha se ka një marrëdhënie të ngrirë. Ani pse kjo për vete po kujdeset për fizikun që ta ketë tejet seksi. Divorce të shtirura apo jo, gjithsesi, urojmë e shpresojmë që fëmijët të jenë shëndoshë e mirë, të paktën ajo ka rëndësi.